Në një intervist ekskluzive për Radio Televizionin Besa, Rahmani Asharaj ka paralajmëruar se greva në muajin prill do të filloj. A i tha se tashmë po mblidhen edhe në nënshkrimet të mosimdhënësve, se nëse nuk marrin shtesë për 100 eurove dhe nuk miratohet ligji për pagat me 2 prill, mund të merret vendim për greva në arsim. Jemi munduar me gjithë veprimtarët sindikal edhe në përkomuna, edhe në nivelin qendror, që të arrim dialog me qeverinë Kurti, po fatkeqësisht ky dialog nuk ka ndodhur fare, as me zotin Kurti, po dhe me ministra tjerë, edhe dje kisha një takim me ministrin Agavci, duke i shprehur këtë çardhje se nëse vazhdon gjendja kështu të jetë me 2 prill kur është kongresi dhe ku do të jenë delegatet nga tërë Kosova dhe nga tërë sistemi arsimor, që nga qërë dhe dhejnë universitet, por edhe shumë nga institucionet e kulturës, fatkeqësisht duke bazuar edhe në kërkesat, po edhe në gjendjen aktuale që kemi, kongresi patjetër do të sjellë vendim për veprime sindikale. Po ashtu dje, në kuadrë të bashkimit sindikatave të Kosovës, ku është edhe zbashku, është marrë vendim që fillimisht të shkohet me 8 prill me një protest modeste, kur thë modeste me një numër më të kufizuar pjesë marzve, dhe kjo do tjetë alarmi i fundit drejtuar qeverisë që të bëjt diçka dhe janë dy qeshtje. Kërkesa jonë për shkak të ngritjes vazhdushme të te për të qmimeve, që dhe në bërjen e ligjit kemi një mbështetje 100 euro një linare për gjithë funcionarët në arsim dhe në kulturë, dhe të dimë më shumë dhe të jemi të kyçur drejt për drejt në përgatitjen e ligjit pagave. E nga ana tjetër ai shton se nuk kemi as përgjigje për kërkesat tona shumë modeste që në pagat të kemi në tërë sektorin e arsimit dhe të kulturës, të kemi një shtesë në pagë prej 100 eurove, derisa nuk do të fillonte së implementuari ligji i pagave. I thash zonjës Nagavci dje se nëse qeveria e punon një ligj, pa ne, pa pranin tonë dhe pa i dëgjuar edhe argumentet tona që janë të argumentuara, të faktuara, atë ligjë nuk do të konsiderojmë si është i yni dhe prilli mund të sjellë greva. Uroj që kongresi të mos veproj me nguti, uroj që ta bëjmë protestën e 8 prillit bashkë me sindikata tjera, uroj që nëse vjen deri te grevat, kongresi na autorizoj, qoftë mua, qoftë kryetarin tjetër nëse zgjidhet dikush tjetër, që të mos shkojmë menjëherë me grevë, por shkojmë në njërë për shkallëzuar, e kanë fjallën grevë një oshe, dy oshe, një diqe, e pastaj nëse dhe ato nuk japin sinjale dhe nuk dojnë t'i pranojnë si sinjale qarta qeveria Kurti, atër fatkeqësisht do t'a kemi një grevë në tërë sistemin arsimor dhe më së shumë t'i me dhemë shpirti pse do t'jenë edhe qerdhet në këtë grevë edhe pse i kemi lutur të mos hynë nga se në këtë mënyrë dëmtohen edhe fund po thonë qytetarët e Kosovës që pa fajin e tyre po ndodh greva e ata i kanë punë të veta, duhet shkojnë punë e kur mbyllën qerdhet ata mbesin për të kujdesur për fëmijët dhe kjo do të krijoj edhe një problem shtesë për të gjithë ne. Kurse ai kishte mesazhe edhe për mosimdhënës që të kenë kujdes me këtë vendimarrje.